כי יש פעלים פוגעים בצחים אירופיאן, שיש בורס, הם בשכונים פעלים גרקי, פנסו על יורד המלקונסטרציוני פלוט, כאילו בין זה יחיד את סיפרו. לבד. פור מגומייתי פרויקטי זה יפיק סברדת, ופתאום בדו זה יפיק סטריה, שהיא כאן דיסקוזיציון בשביל עבירה. וכתוב את זה בשנדיר, בדו זה יפיק סטריה, שמקרימר גטאפי, זה יפיק סברדת, זה יפיק סמר קונטטואר, איגי סיפר. מגודים תראה, ושתראה פרשבורה, בזדו זה יפיק, פרינזרת זה יפיק. קטר מידה תראה, ומגודים כעצי שתראה. אין דיטואר, דלי שם פרמטרת אופטימל. וצילה דו אופרו עם שדים שומת shumë shumë mirë me të mirë të gjithë banorët e bashkisë Berat. Perfekt. Pak i kishë me këtë paket për ide shkërëja, ne presim vetëm fundin e kësaj flamës pandemisë dhe do kemi numra turistës të shumë fishuar pa dëshikin. Edhe me atër planin e promovimit të qytetit, që stonë paralelisht. Berati, pandemia kapi Berati në momentin më të kulminar të numri turizve dhe investime në fakt nga biznesi privat për disa hotele të reja. Berati sot ka rreth mbi 5 hotele të cilat janë në rreth 100 doma së cilës. Një munges, po, një munges e qytetit edhe kjo do t'jabi mundësin që ajo që ka qënë shumë e rëndësishme për operatorët turistik, për shtimin e doma për të kaluar natën Berati. Por po ashtu, investimi i jashtëzakonshëm që bëhet në rrugën e Drobonikut, që fillon një pjesë tani dhe më pasaj gjithë rruga që shkon për Kolcyr, do lidhë dy qytetet e mbrojtur nga UNESCO, Beratën dhe Gjirokast, duke bërë unazën turistike dhe pasaj Beratën të jetë komplet një situatë tjetër. Prandaj, ajo që thatë dhe ju kryeministër, gjithë të investime që ndihmojnë në infrastrukturën turistike të qytetit, siç është fakt kjo e zjarfikse, se një qytet me aq shumë popullim në momentet e caktuara ka nevojë për zjarfikse tre. Do të krijojë një atmosferë tjetër për Beratën që investorët privat vetë qytetas të Beratës kanë investuar kaq shumë. Bëhet padyshim krijim valori. Kjo shtëpi e vjetra vazhdojnë, a? Edhe kjo është pak edhe një gjë për të parë që mbase Shqipëria ka këtë edhe fal entuziazmin që kanë vetë investorët privat, është vendi ku vazhdohet edhe në kushtet e pandemisë, inaugurohen bujtina treja, kërkojnë leje për të restauruar bujtinat nga të vjetra për të kthyer në jetore, por padyshim edhe investimet në hoteleri. Pra, është një habie e këtij dinamizmit të biznesit shqiptar që edhe në kushtet e pandemisë ka pasur jashtëzakonisht investime të reja në botën e turizmit. Berati është një shembull i jashtëzakonshëm. Në periudhë vërtetës, po të shikoj sezonin e kaluar turistik, ishte shumë më herë, më i mirë se sa që mund parashikoj, duke pas parasysh pikërisht investitorët e brëndshëm, edhe gjithë strukturat që menaxhohen nga shqiptarët që bënd mundur që të ketë një fluks të madh si do qoftë, naturisht jo aq të madh sa do të ishte po ishin në ruajt, por si do qoftë një fluks të madh që i garantoi jo thjesht mbijetesën, por garantoi që prapë të dilnin nga sezoni pe pa humbje dhe me një fitim të reduktuar, po fitim, gjithsesi. Kjo. Se. Kjo.